Bashkia Shkodër rikonfirmon se po punon për vendosjen e masave shtesë të sigurisë në shkolla si pjesë e standardit të punës së saj. Nisur nga prononcimi i disa drejtorëve të shkollave në lidhje me vendosjen e kamerave të sigurisë në ambientet e shkollave, i rikujtojmë se objektet dhe e gjithë infrastruktura përfshirë dhe mjetet e punës janë pronë e Bashkisë Shkodër dhe pronë e gjithë publikut. Komuniteti, organizata, donator dhe kushdo tjetër që bashkëpunon me institucionin e bashkisë është mes i mirë pritur. Në vazhdimësi dhe aktualisht, bashkia ka marrëveshje bashkëpunimi për përmirësimin si të infrastrukturës, por dhe të aktiviteteve sociale dhe edukuese me organizata dhe vullnetar. Një sër ndërhyrjesh ne kemi realizuar me partneritet të veçantë me komunitetin, në organizatet e shoqërisë civile, si rikonstruksionin e shkollave, blerje pajisje, blerje dhe fornizim të librave për biblioteka, sistemimin e oborrëve të shkollave, fornizimin me ujë të pishëm e tjerë. Bashkia Shkodrës është komuniteti i Shkodrës. Risjedhin përsëri në vëmendje se Bashkia Shkodër për herë të parë pas 25 vitesh ka planifikuar një fond për 300 mijë lekë të reja nga fondet e saj për furnizim vendosje të kamerave në objektet arsimore. Përfshirë këtu gjithë investimin e bërë dhe në rrjetin e shtrirjes kabllor. Në projektet e buxhetit për vitin 2018 është parashikuar një fond për 800 mijë lekë të reja për vazhdimin dhe pajisjen me kamerat sigurisë në përshkollat. Ne kujdesemi për edukimin. Kërkojmë bashkëpunimin e gjithë për të ruajtur të mirën publike të ndërtuar së bashku. Faleminderit.